Çmimet në plazhet e Vlorës mbeten shqetësuese për pjesën më të madhe të qytetarëve të cilët nuk kanë të ardhura. Duket se pjesa më e madhe e qytetarëve të Vlorës e kanë të vështirë që të pushojnë dhe të plazhojnë në plazhet tona ku çmimet kanë kapur majat dhe ku një çadër me dy shezlon kushton 10.000 lek, deri edhe në 30.000 lek në zonën e Lungomares. Kjo situatë shpesh i detyron qytetarët që të zgjedhin plazhe pa pagesë, por edhe kjo është e pamundur apo e vështirë për shkak se nuk ka hapësira pasi bizneset nuk kanë respektuar 30% të hapësirës që duhet lënë publike. Madje edhe vetë banorët që jetojnë në zonën e ujit të ftohtë apo rapit detyrohen që të zbresin në të ashtu quajturin plazhin publik afër kanalit të ujrave të zeza për të gjetur ndonjë copë dhe për të bërë plazh. Duhet këtë. Duhet. Patjetër. Si personi këtë situatë ku rriten çmimet? Shumë vështirë. Ne jemi pensionista, dy. Na 100.000 lek marim. Nuk keni planifikuar pushime? Ne i bëjmë në uftot. Dalim me këma të poshtë, udemi në det. Këto janë pushime. Po qatra merni, shëzdo? Jo. Ku bet vakin me? 10.000 lek janë ato? Ska van, së lë njëri. Jo, i këte i thonë, se kemi ne thonë. Ku të veç? Ku të ankuaj, s'ke ku ankuaj? Po, ka 15 ka... Edhe 15? Vale, po, janë qik. A dhe i zhëtë ka... Po, s'kemi mundësi, ne me 8.000 leka që marim, nuk përbalojmë do, të ulemi rrimë atje në djel, në djek djeli. Duhet këtë kontrole nga shteti? Po, duhet këtë. Duhet këtë, po, duhet këtë. Duhet këtë. Duhet bëjnë qikullje, se ku të vemi? Jemi pensionistë, si kim do të na këmbët në alamatizme në gjithave. Në të blokuar detit, të në lëm pak vëndë në ve. Të vishë në ujtë të pëto, të vishë në skela, po të vishë në ku është më lartë. Pse të vinë Vlorë? Gjuna për ne, pensionistët, për të gjithë popullin njëherë. Për të gjithë. Të ulem pak. Ata kanë dhe ato të drejtate tyre, po dhe neve nuk kemi mundësi. Por ka edhe nga ata qytetarë të cilët kur pyeten për mundësitë që kanë për të plazhuar apo për çmimet e larta që ofrojnë bizneset, aktualisht kur kemi hyrë në kulmin e sezonit turistik, flasin me batuta thumbuese. Jo, fare, janë shumë mirë çmimet. Nuk keni shkuar plazh? Po na plazhi vi, çmimet janë shumë mirë. Si janë? Po sa e si janë? Në krahasim me vjet janë ngritur edhe 50%. Janë shumë mirë. Ndërkohë janë shumë mirë. Le merr do çadrën dhe sezonin? Po çe duat çadrën, më mirë me këtë vap gjuna mos ta shfrytëzosh këtë ngroci. Jo, më mirë kështu lisho, liberta. Liberta të bëj populli qatë doja dërbë. Hajtë. Në një kohë që kemi yrë në kulmin e sezonit turistik në Vlorë abuzohet me çmimet në Bregdet. Qytetarët duket se janë të privuar nga të bërit plazh pasi që nga Zvërneci dhe deri në Orikum, çmimet kanë kapur majat dhe bizneset që menaxhojnë stacionet e plazhit janë çmendur, duke mbajtur çmimet në stratosferë, duke nisur nga elementarja që është çadra e plazhit që varion nga 10.000 lek deri në 30.000 lek të vjetër.